Mirë ne jemi rikthyer në studio, patjetër diskutimet janë të shumta kur flitet për fen. Nga njëra anë e nga ana tjetër, ata të cilët besojnë tek praktikat e ndryshme, si mund të jetë ezoterizmi, yoga, kemi në lidhje Skype në këtë moment e Ofelim, cilin unë po ndalesha gjerësisht tek mënyra se si shihet spiritualizmi, tek gabimet që bëjnë shumë persona, të cilët nga ana tjetër mund të shkojnë në rrezik. A ndodha ka raste të cilat mund të ketë një gabim për mënyrën se si zhvillohet si fush? E si që thash dhe më përpara, ato janë zgjedhje individuale. Nuk është praktika, shkenca, njohuria, ajo është puna e paras. Paraja nuk është as e mirë as e keqe. Me këto para ti mund të ndihmosh njerëzit, me këto para ti mund të paguash një vrasës ose mund të bësh një të keqe. Pra ajo është njohuri. Është zgjedhja njerëzore që i jep, qoftë praktikave fetare, që praktikave ezoterike i jep gjyrë, i jep kah, i jep drejtim nëse është e mirë ose keqe. I jep ai person. E kupton ti? As të mira, as të këqija. Si as të mira, as të këqija. Fal. Ato ja jep natyra njerëzore të mirë dhe të keqe. Po jemi njerëz. Tani pastor, ju folët për rrezikun, sepse unë ndaj thash edhe pas publicitetit do ndalemi sepse është një nga pikat më të rëndësishme dhe që i ndan pikërisht ata njerëz që besojnë dhe ata të cilët janë kundër nga ana tjetër, pro dhe kundër. A dini ju raste në të cilat ka patur praktika të tilla ku janë bërë pjesë shpirtra të këqij siç e quajtët ju apo kanë ndërhyr sepse praktika është zhvilluar gabim? Dini raste të tilla për ta bërë më konkrete? Po ka raste, sa dush. Nuk është çështja e praktikimit gabim, e kupton? Çfarë ndodh? Nuk është çështja e praktikimit gabim, çështja është e hyrjes në një ocean, sepse siç thash. Ose e quaj gabim sepse nuk besoj se një individ do të rras shpirtrat e këqinj, apo jo? Po, eksakt, eksakt. Por pikërisht kur e inkurajon njeriu që të hyjë në këto lloj praktikash fetare, sepse të gjitha janë fetare, unë ta thash, gjithçka që bën njeriu në përputhje me idenë e tij për realitetin është fe. Nuk është vetëm krishterimi, muslimanizmi, fe, të gjitha. Kjo është një fe, por kjo është një fe pa perimetër, pa pika referimi, pa mënyrë për ta analizuar, më kupton, pa një mënyrë për të kuptuar çfarë është e vërtetë dhe çfarë nuk është e vërtetë. Janë vetëm fjalë. Dhe sigurisht njerëz që hidhen në këtë lloj oqeani, a kanë të keqë thot Albani që njeriu rrin i heshtur dhe mediton dhe bëhet i vetdijshëm për veten e vet. Sigurisht që s'ka asgjë të keqe. Por e keqja është kur ti je pa një pikë referimi dhe nuk di se si të orientohesh, sepse siç e tha Albani, nën kuptimi i hyrjes këtu është realiteti nuk është i krijuar nga një perëndi ndaj të cilit ti je i përgjegjshëm. Nuk ka të mirë dhe të keqe. Më kupton? Ç'është ky kuptim? Ky është një kuptim për realitetin që presupozohet. Pra, kjo është dogma e kësaj feje pluri shfaqëse, që shfaqet me forma ndryshme. Pra këtu është rrezikshmëria që ti futesh në një hapësirë ku s'ke asnjë mundësi që t'ju qëndrosh shpirtrave të këqij dhe sugjerimeve që sjellin shpirtrat e këqij. Feja ka një qëllim. Siç është besimi në Zot edhe patjetër edhe çdo gjë tjetër që e bën një besimtar të shoh Zotin edhe si forcën e vet. Të mendojë të fusi mendjen punë. Tani nga ana tjetër spiritualizmi, ezotizmi siç quhet ndryshe apo edhe nga ana tjetër yoga ka si qëllim atë që ne thamë prekjen e hyjnores. Tani mund të ketë raste Albanët ti duhet ta shpjegosh më qartë që këta persona duan të kenë ndoshta kontakt me jetën e përtejme, sepse duan ta lidh më pas edhe me vdekjen për mënyrën se si. Nuk besojnë në jetën e përtejme, ato besojnë në reincarnation. Në jeta e përtejme dhe hyjnoria nuk kanë lidhje me njëra. E shikon? Jeta ajo ja hyjnoria neve e ke. Është vetëm një fjalë. Tash ti nëse tash ta ta bëjmë fani, okay. Në qovë se u marë, po themi, miel edhe bëj 5 kekra, to kekat, e kanë mielin brënda? E kanë. Dhe më thënë, njëriu e ka dimensionin ynor brënda vetës. E akseson apo jo, nuk thash që shperëndia, se e nga të rove shpare njërvanën. Pikrish, pra ne po të ndërpreva. Po shpjegoj e pak, që do të thotë ja dimensionin ynor? Po më lini të mërëj. Atere, aspektin ynor, njëriu mund të aksesoj duke atë që po tregoja më përpara, dhe më thënë të përjetoj shpirtin e vetë, duke u tërhequr nga shqisat. Këtë ofron, kjo teknik, janë teknikat të thjeshta. Kjo është hyjnorja.
Jo. Thash se si aksesor, se çfarë shoqënoria nuk shpërgohet me fjalë. A është tjetër? Mund ta përjetosh. Është njeriu. A është tjetër nga njeriu? Jo, ne kemi dualizëm apo je ja ta mbaroj, Ne kemi shumë gjëra që nga që vim fjalë kujtojmë se i kuptojmë. Flasim për dashurinë. Marrim fjalë tjetër, dashuria. Të gjithë flasim për dashurinë, është kaq subjektive sa asnjëri nuk mund t'japi prova ose ta vërtetojë që ekziston, pa mas secili për vetë mund ta provojë. Un nuk mund t'ia mbush mendën dikujt se çfarë dashuria, sepse nuk është diçka që mund të shpjegoj, ti mund shpjegosh indikator, është ka përjetimin e ndryshëm. Ai do të janë fjalë që ne i vëmë emër, e njëjta gjë është dhe me Zotin, dhe me Hyjnorën. Po, po. Se do një fjalë aty ku ju pyeta, ndjes, sepse siç e thash ne kemi aty po aty po shkoj po me që tani për të kuptuar, a ka njerëz se cilët e zgjedhin jogën apo edhe fushat e tjera, teknikat e tjera të cilat kanë si sigurt thua se ti po të lash në dush, ka rreziqe. Për të patur komunikim me jetën e përtejme dhe flas me njerëz që mund të kenë humbur. Nuk ka lidhje, joga s'ka lidhje fare me komunikimin me jetën për te ime. Dhe se për kalim në ato që çfarë ndodhë vazdekis, apo jo? Besi si për kalim në... Mendimin ti po flasë. Pra kjo është botë kuptimi, duhet kuptoshim. Yoga në kupton një botë kuptimi. Që të flasim për te ime, duhet flasim a ngel diçka vazdekis një riut, apo jo? Do diskutojmë të, apo jo? Cili është përgjigja? Ngelet diçka, apo jo? Atere, çdo gjë që ka lindur, vdes. Dhe çdo gjë që nuk ka lindur, nuk vdes. Çdo gjë që nis në kohë do mbaroj kohë. E ku shkon më ka dimension? Shpirti, po nëse ne i themi shpirtit kur na them shpirti, për shembull, nuk ka lidhje me atë. Shpirti, pra, sipas ezoterizmit nuk ka jetë për teme, nuk ka si shihet. Jeta nuk ndalon kur. Vdekja është thjesht një proces. Vdes trupi, vdes truri, sepse kjo është çështje, është truri që prodhon mendje dhe shpirtin. Apo është truri që akseson mendjen dhe shpirtin? Është shpirti që akseson hyjnorën? Apo është hyjnora që vjen na flet në na bën muhabet? Cila është përgjigja jote? Këtë pra po shpjegoj. Po ne po se definojmë se çfarë është kjo, pastaj mbrapa flasim kot. Po fol pra. Po flas pra. Po flas. Atëre, çdo gjë që ngelet nga vdekja e njeriu dhe se pastaj është shumë e debatueshme. Për shembull, nuk e di, jam i sigurt se Zotria është i mirë njohur me çështje spirituale, pavarësisht se ka zgjedhur një fetë caktuar. Patjetër. Terapia regresionit. Terapia regresionit është një terapi që ka lindur nga praktikat e këtyre mjekëve që trajtonin pacientët në hipnozë. Ata arritën në një pikë që gabimisht, se kishte zbulim tjetër punë që tradita e mbijetesës së shpirtit është shumë e vjetër, po flas në shkencore tani, ata arrin të flisin me njerëz që kalonin në fazat e tjera dhe rikujtojnë episode, se pastaj ka shumë prralla që kujtojnë gjithë jetën e tyre, sikur të jenë Buda të gjithë, dhe kujtojnë episode nga jetë kaluara. Mimi, unë nuk s'po bëj sharake. Jo, unë po them sigurisht. Ky duhet kuptuar. Merrni një njerëz, ku bëhet kuptimi juaj. Ja ta mbaroj. Merrni një njerëz, e vini në hipnoz, dhe në hipnoz njeriu fillon kujton se subkonsciencia ruan gjithë kujtesën. Dhe vetë hipnoza nuk është një gjendje mbase. E sigurt për njeriu, po është e rrezikshme. Mbase. Okej. Dhe vure që këta njerëz që hynin në hipnoz, gabimisht tha jo, sa vjeç je? Thosh, je 2 vjeç tash. Dhe i sillet si një 2 vjeçar. Po mi po më përpara ai thotë, kot e nisën për gallat më shumë kur ai filloi të fliste një frëngjishtë të vjetër para 500 vjetëve. Djajt janë ata që ndërhyjnë. Okej, okay, mund të jetë edhe kështu. Po. Po ne kur çuaj të prap njëri. Po sigurisht. Praktikat e njohjes së traditës së reinkarnacionit ose të metempsikozës që quhet, reinkarnacioni, e dëgjoj. Janë të ritrupzimit. Aha. Janë aq të njohura, tashti po rrifen nëpër Europë. Po kanë qenë shumë të njohura këtu e 15 vjet përpara. Dhe e tërë çështja është që ne po definuam se çfarë është njeriu, se këtu është yoga. Këtu është, tamam. Se çfarë është njeriu, atëherë ne mund të flasim, sepse për shkak fet ofrojnë për shembull me që Zotria do ta bëj gallat. Po, dua, jo, paketa turistike. Po mbesove mua ke 8 super femra atje, vigjëresha që të presi. Ky tjetër thotë, po s'mbesove të shkosh në ferr ose po merrde të kum. Gjithë paketa turistike. Nuk është dakord. Unë dua ta kuptoj paketën fetare. Ja kuptoj, jo nga ana fetare, se gjithë jemi fetar. Ne të gjithë, mos thuaj feja, ne të gjithë jemi fetar. Ne vetëm po diskutojmë për fen time, për fen e Albanit, për fen e tjetër. Për veten time. Po. Pra, nga këndvështrimi i krishterë,
Krishtërimi nuk i thot mendjes mirëpafshim. Dakor? Pra, kur kupton realitetin në të cilin e jetojmë, kemi një fakt mbi të cilin bazohet Krishtërimi. Dhe cili është ky fakt, i vetmi fakt i pa diskutueshëm, po e rrëzove këtë fakt, e rrëzove Krishtërimin. Ky është fakti i vdekjes dhe i ringjalljes trupore të Jezu Krishtit. Këtë fakt nuk e kam shpikur unë. Ky fakt është një ballafaqim i njerëzve që ishin aty me një realitet. Ata ishin peshkatar. Jam shumë dakord. Që e futën Jezu. Jo, prit, nëse je dakord me këtë, kjo do të thotë që pas vdekjes ka jetë, nuk ka ri trupëzim, nuk është ri trupëzim. Trupi i Jezusit nuk ishte një trup thjesht si ky imi. Trupi i Jezusit ishte një trup shpirtëror. Okej, po çfarë mbijeton nga njeriu? Po kjo mbijeton njeriu ora. Mbijeton njeriu, sepse njeriu nuk është vetëm trupi, njeriu është sistem nervor apo pas sistem nervor. Jo, jo, sistemi nervor është trupi. Po pra, me gjithë trupin. Sistemi nervor është trupi, jo prit. Shpirti është i padukshëm dhe i pa hapësirë. Domthonë këtu është personaliteti i njeriu. Më fal, në dimensionin e shpirtit tash jeni shpirti? Po, jam shpirt dhe trup. Je dhe trup, atje je shpirt dhe trup apo je vetëm shpirt? Jam shpirt dhe trup. Si është këtë diskutim sepse do të bëjmë pak çështje të zotëria. Pra, bot kuptimi është ky. Nëse Jezu Krishti vdiq dhe u ringjall, do të thotë që personaliteti i njeriu nuk humbet. Përkundrazi është i njëjti njeri në një trup shpirtëror, që do të thotë një trup që edhe materializohet, edhe mund të përshkoj materjen. Pa. Dhe kjo bëhet baza e botkuptimit tonë në lidhje me jetën, me vdekjen dhe me të ardhmen. Jo, Fjell, kemi dy mendime të ndryshme, me të drejtë, sepse pastori thotë që ka jetë pas vdekjes, është një formë, është një formë se si e shefeja, ndërsa Albani nga ana tjetër. Jo si e shefeja, më është një fakt historik. Dakor, por disa nuk e besojnë, kështu që në këtë rast duhet të besojmë që ekziston Skënderbeu. Ndaj edhe dua të kuptoj se si është ajo Fjellia, a është dakord me pastorin në këtë rast apo me Albanin? Është historike, nuk ka lidhje pastori. Ka një përplasje prap kulturash, pse ka përplasje kulturash? Ajo çka ju perceptonit si drejtues e emisionit si yoga, ishte konkretisht mediumizmi. Pra medium është një person që tret shpirtrat dhe që komunikon me shpirtrat e vdekurve, ka lidhje me jogën. Elementi tjetër, folëm, zotria përmendi hipnozat. Hipnoza është tjetër fush. Ose tjetër fush. Sepse... Oqeani është i madh. Më falë, pastor, të lutem me vetë kontrol, sepse ne nuk të ndërym. Po. Më kupton? Atëherë, hipnoza është tjetër fushë. Për shembull, hipnozën e praktikonin shumë një shkenc, një lloj kishe ishte ajo, e vetëquajtur kishë, quheshte shentologjia. Shentologjia u krijua nga Roy Hubbard dhe shumë nga këto VIP-at, personazhet VIP përfshirë dhe Tom Cruise, kanë qenë pjesë e shentologjisë kur nëpërmjet hipnozës regresive, ai të hiqte disa probleme që kishin njerëzit më vonë me alkoolin, që quheshin engrame. Pra, engramet ishin disa trauma të jetuar që në barkun e nënës, kur formoheshe fëmia, ose në moshën 1, 2, 3, 4 vjeçare, të cilët krijonin vese, kur rriteshe ky fëmijë, rriteshe krijonin vese në lidhje me alkoolin ose vese tjera. Dhe kjo lidheshe me ato që hipnoza e kthente personin që në parkun e nënës, duke u formuar 2 muajsh, 3 muajsh, 4 muajsh për të kuptuar ku e ka fituar engramin. Pra çfarë po ndodh këtu në këtë studio? Po përplasen kaq shumë kultura dhe po ngatrohen gjërat. Eksakt. Në qoftë se jemi neve tek pyetja, a ka jetë bazë vdekjes, atëherë duhet të qëndrojmë të fiksuar te kjo. Unë besoj që ka shpirt bazë vdekjes, ekziston shpirti. Besoj që ky shpirt shkon në një vend ku mblidhen të gjithë shpirtrat, që ka një lloj mini gjykimi dhe pastaj rimishërohet përsëri për një jetë tjetër. Ky cikël i rimishërimit sjell mundësinë që shpirti të evolojë në një trup fizik më të përparuar, në një fat më të mirë, që t'i afrohet hyjnores, pra është një rrugë drejt për sosmërisë. Që t'i afrohet hyjnores. Po kush është hyjnorja? Më fal, nuk hym te ta mbaroj. Dhe rimishërimi është një e keqe shumë, domethënë nga fet tradicionale e heqi nocionin e rimishërimit,
sepse ato krijojnë një amulli shumë të madhe në njohurinë e njerëzve, sepse njerëzit duhet të dinë që mbas vdekjes ata rimishërohen përsëri në një trup tjetër, në një shtet tjetër, në prindër të tjerë, derisa të arrijnë tek misteret përfundimtare ku nuk do të kenë më nevojë të rimishërohen, por do të shkojnë drejt absolutes. Po si... Në fakt, është një diskutim që pa tjetër meriton edhe më shumë kohë, por ne kemi ardhur në fund në fakt të kësaj bisede, unë dua ta falenderoj edhe Albanin edhe pastorin për mendimet që ndanë me ne, dhe pse janë edhe diskutime që janë të ndryshme, si që thamë që në nisje, disa janë pro, disa janë kundër, pa tjetër diskutimet janë të shumta. Çdo kush zgjedh atë që do, unë jo felin do ta kem edhe pas publicitetit, sepse sigurisht ka shumë për të folur për muajin maj, duke qenë se jemi në nisje të bëjmë edhe një parashikim se çfarë do të ndodhë, cilat janë shenjat më me fat, kështu që do të kemi sërish një diskutim bashk, jo fel, kështu që më qëndron në linjë, unë dua ta përshëndes në këtë moment edhe Albanin edhe pastorin, sepse ishte diskutim shumë interesant dhe patjetër të gjithë shikuesit kanë kuriozitet për ditur se çfarë ndodh në këto fusha të ndryshme. Kënaqësi. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.